Gati sonte ndihem edhe unë si Edi për Dolqen. Mos na ndani. Po menoj prej men mëre këto. No. Është që do me thonë me pas shumë perception edhe me kanë jaftë. Nëse na menojmë që jemi, ndoshta edhe nuk jemi. Mosha e bën vetëm, bën 29 vjet kur i ki njëri. Po. 25 është kot pak këta i rrajm, po. Kur e menon diqysh, janë veç 25, ama 25. Nuk. Je shumë i ri, po edhe. Unë 27, bro. I kam këto 30 aty më ranë shpinë. Hajde, këthe e kyt. Kur ti bëjë 27, i bën 30. Unë jam 29, kur ti bësh 27. Po jo se ti në maj i bën 30, në 30 vjeçari, Klodi. Ko 30, bro. Nice. Ma, rëndësi ka me majt veten mirë. Ko shajtë se. A mëse 30 i ri, alo. Hala, më në 30 për dikën, kur i na konë vëgjël, i kena thonë i vjetër, se për vete je. Ai bro, që shë, kur je kanë i vogël, ke thonë, o, du mu rrit, du mu mbaj mall e kështu. Sa bash i mall. Mu se më leshin me hi në diskoteka, dej vonë. A të kalon prindrit kështu me shku? Po. Po. Sidomos mu. Se i kom tregu gjithmonë. Qa po bëj, ku po shkoj, Po, te po edhe unë i bëj. njëjtë. Edhe se kam pas të na problem, se se kom rajt kur ku Mo jam. 14 vjeç që më kalon për herë të parë. No, unë edhe ma i vogël jam kon, kum ka lënë babi me dalë për Jo, unë atje jo, se atje s'munesh as me hi, edhe atje kam hi me dokument. A, në diskotek, ku mendon? A, jo, Kur gjo, kur gjo. Unë në diskotek nuk më kanë lënë, nashta, no, do të thonë, diskotekë më dash me shku në 2014-ën, që i ka ra unë i kom pas 13 vjet, edhe s'më kanë lënë me hi normal, se për pa me fëmi, normal, që fëmi, bro. Ka do me shku për 13 vjeç me menu sot. Unë e nesër djalin tem 13 vjeç, s'ka shans me shku në diskotek. E të nashta me 15, 16, të na jom hi. 16 është okej, po gjithçka varet se si, dhe unë për shembull sa jam qenë shumë hiperaktiv ton jetën, po probleme s'kam çu kur të shtëpia din. Po, As s'kam bë jashtë për veti. No, Thash se jam as nuk ra e kur. kom dasht kur atë sen. Veç kam menu gjithmonë hiperaktiv atin me mbyll një dhomë mu kështu pa pas kur gja me bab ose njerëz me fol, nuk është lehtë adin. Për shumë kohë po them, se për do orë ku me A marr. din se e kom një kongë anglisht. I don't know nëse është, s'është e kom pas shku para 2 vjete, është krejt anglisht, edhe kujt do që ja kom kallzu, a mos po du me leak, është wow. Është komplet, do me thonë, ta mën që unë kom qef me bo, është komplet anglisht, full. E kujt do që ja kom pa kallzu, ton janë emocionu kur e ka një ton, edhe para E nuk e, ndos. e ke kështu, përgatit me e publikua apo alat? Jo, ajo është diçka shumë Është kështu shumë personale? Personale, a din është thjesht diçka që më ka dalë pej shpirtit, kështu, edhe është shumë emocionuese. Na, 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 s'bën, s'bën. Hajt ma pak muzikë të lutem. Laj madh, hajde që na pak muzikë, mësu se. O, i du, mëre, i du. Hej, regjia, ju përshëndesim. Ju Nuk e uroj bujna na kitë sen mi ju marrë me të mirë, po definitivisht e bëni një punë tepër të mirë. Bash, ju Krejt njerëz që jeni falenderojmë. tu na kqyrë, që jeni mrapa kamerave, ju faleminderojmë që na rrini gati, që kujdeseni për neve. Falenderojmë publikun që na shikoni edhe ne kur mendojmë kqyrin. që s'na shikoni, kur ne mendojmë që jemi para jush dhe jemi 10 hapa mbrapa, ose më shumë, ka njëherë. Po no, si do që t'jetë, ju dua gjithëve, Fortesa, home, Selita, I love Artmosho, you, my Intelex, travel, Fleja, Edriti, Nimi TV, Komunita, Prishtina, Qymshtorja Vita, Adria, Sola, Dekor, Mshtria Fatosi, Bavaria Home, Dreamy Fresh, Vinex Prince Cafe, Crypto, Vita, Dekor Go Plus, Tropical, Selita, Juvia Komunita Home, Mobileria Karakaç, Faleminderit që jeni këtu me neve. Foleja, Foleja për ndryshe, faleminderit që e keni sjellë shkurt. Edhe dini që e vlerësojmë prezencën tuaj këtu me neve. Na bën të ndihemi më mirë. Ju urojmë 28 nëntorin edhe juve. Na e, pasha zoten, nashta se m'beson, po nuk e ki iden, I die për qëta, Ja, do i kam pi 3 deri tash. ku nuk e ki Mira, more. iden. Jashtë, unë me sour cherry, do me thonë që e kanë vishnjen, është my favorite. Po cherry, vishnje, qershi, vishnje, qershi është njëjtë? Po. A, jo, a di çka është, është amarena ciliegia, okej, e di diferencën. Bro, që që tash më kapi një farë nostalgjie verës, që kjo verë o konë, për një me, për faktin që kom pas me him big, e që kom marrë vesh herët, kom dash me, I just went down Instagram, a din? Tash sa kohë e ke ditë? Në korrik e kom marrë vesh, Oh, nice. Yeah. Jo, mu unë korrik s'kam ditë, mu ka dal tjetrin korrik s'kam pas. Edhe, në korrik e o flit, në gusht të definu, 100%. Okej, po. Po, it was a, po, a ki pa unë pa e marrë kështu tamam sigurim Po, e di, e 100%. di. Edhe, për një me, i falenderoj këtë ata njerëz që i kom offer, që ka një herë i merr for granted, ama seriozisht janë aty me ty edhe ku ti se din që jon ka të rinë gatë. A din, nashta i ki offer, po të lyp, të menu për sene tjera, i harrën që i ki që ata offer, apo E din gjithçka lidhet me ta që me thamë ta edhe dje. fillon gjithçka, kështu që I love you, e dini ju kush jeni. Amo it was crazy, rava shumë kështu, farë në brom vetë njerëz. Lëndrim falë që po të thëmë, po, a mu s'ke në depresion në sen, se jo mësu me postu në shpesh në Instagram, në Instagram Po, çdo ditë kështu? Goxha shpesh. Edhe në Instagram në rava shumë kështu, mu nuk postova hiç, hiç, sen, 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 sen. Por i që shkoj ke, se jo janë nisën me u komentu e kështu, e njerëz, kush më vetë ke ma bësha, jo me çfarë bigu, Po, se tash, a ka pa dal, taman emni kështu? Po, je, disa Shumë? video më ka dalë Po, shumë. Po. E që ajo ish problem të nëse më falni krejtve që ju kom rajt, bro, se aj, nuk raj, pasha zotën. Jo, do shok të mi Po, që... kom rajt, i kom myt njerëz, o çfarë rrena, tu nis pe imamit e babit. Ja, unë me mamin e babin e, do më thonë, normal që ja u kam lyp këshillën a din, edhe pse e kam ditë që kam dashur me e ba. No, ajo kolegja jeme Sofi, cilën e përshëndes shumë. Përshëndesim Sofin. Non stop ma Kujdes mikrofonin. Qa, emrin për të... Sofi më i thash. Non stop ma bëjke po thuju, tregoju, kështu ashtu, a din se dyn bekimi tyne, a din, po, I was like, e di që e kam, thjesht po du mjau, mjau, E, bro, se mami e se prindrit tonë, kush do me na pa, bro. Edhe e kuptojnë, është diçka që... a dan? Ja, se piva një. Ama, nice është. Mu, nipat sa janë gëzu, kanë thonë, no, kena me të pa në Big Edhe Brother." mu në se ma bëshin hen, bre, hen, Di se se s'po, hen. Ma kanë pa atë tjetrin, nipat. Amo ti nice me qatë sen. Amo që keshtu të thonë, që kjo verë, bro, për shembull, ndodh këtë delshim, ndodh këtë delshim, me të shëndejn 3, 4 të natë, të na qonë mëngjes, pi Prishtinës, shkon pej pa pik gjumi, se kishim dasëm. E, dasma jo shumë keni, ja? Yeah. Si vjetë e kena pas veç një, e kena pas në Tiranë, oh, it was fire. Po, e që më the. Po, edhe O, se di, zot, jo sa po një, ftoft. një verë shumë, shumë e mirë, po njëjtën kohë ka pas shumë sene ka ndodhur. Ja, do jam knaqë këtë verë, seriozisht. Për mu, do më thonë, kjo është viti ma i bukur, a din. Sinqerisht, do më thonë. Ka ndodhur shumë gjana, njerëz që kam njoftu, a din, edhe... Bro, është e vërtet edhe kur thonë, a din, ka i heri një do njerëz, seriozisht në pak kohë, t'japin ma shumë se sa njerëz që të njoh për unë nuk vite, bro. e ki idenë, a din sa shpesh më ndodh që ky sen. Me pas për shembull, sikur që të kallzova edhe dje me qatë çikën, për më ai shoki jam Bujari, e përshëndesim shumë. Buki I love you. Hello. Buki është designer, super famous. Po. Dafine se ka bo vellën e këtë si. Veç pak, Lorenzo, oh my god, Kam njoft në Fashion Week. He's wow. E kam njoft fal kontakteve, se duhen kontaktet. Kontaktet vynë, plot Edhe shumë. shumë njeri mirë. Po, a, Po. A, po. amo valla e vesh, halal i La, kohë. është super. është Dua Lipa, është fix në... Se shkova një shfaqje do gjanave të tina, adin, atje, në Milano. Edhe shumë nice, shumë një butik e ka organizuar atje, vetëm kena nej, kam nej me atë shokun tjetër prej atij programit, kena nej aty një, kështu një 2 orë edhe veç nice, adin. Edhe se Dua Lipa na jashtë, ty ashtu, bro, tash 10 vjet, gati 9 vjet, 8 vjet, diçka. E ka... E ke, ajo dhe e poston në foto, atë sa din edhe... E falenderon Dua gjithmonë. tepër, ja du dëmës që Po, është shiko. e mirë, mo, po, është njëri mirë. Është shumë e kom për tokës, seriozisht. E, bro, ka Edhe dhe babën që është. Edhe veç për faktin, diqysh, okej, përveç si artiste, veç edhe për faktin që për një me Kosovë si ka ndihmu tepër shumë me njoft Kosovën. Edhe shqip, do të Njerëz, thotë, gjithë kanë e përbot. Çdo shqiptar. Unë ta kallzova dje në momentin që i thu, ka njerëz që se din hala, Kosovë, what, well, oh yeah, oh, she's from Kosovo. E di se. A den më njëherë automatikisht, e kur para më s'kom mujt me shku, Sunny Hill veç një herë jom shku, e, meta pa bilet, si zakonisht, gjithë jom met. Se një njerëz që ta siguroj në fund s'pa cen. Edhe mirë bëll, e kryva punën, në ora 12 një, edhe veç e kom marrë një shoqe tash, apo do me shku po. Bro, jena shku te VIP entrance, jam kom policia, e përshëndesim policinë e Kosovës. Edhe më ka bu biletat, ja kom bu tash, hej, sa e krym punën, bileta nuk kam, veç erdhe me provu fatin. Bro, pasha zotën, veç jam këshyrë me një një tjetrin dhe ka thonë, sonte të konata juaj me fat, vazhdoni. Pasha zotën! No. Edhe kena nejt veç qatë natë, kështu që se maj Nice. men kush u kom, po atë është gjesti i vogël. Bro, sometimes, I mean, jo sometimes, po honesty is the best policy, bro. Ama di që shë jam këshyrë me një tjetrin, ka po, sonte të konata juaj me fat, vazhdoni. Sunny Hill, në korrik bëhet, në fund korrikut, a? Në gusht të bo si vjetë. Ah, Një, okej. dy, tre, gusht, Bro, vitin tjetër që s'ban unë e du. do të me kona atë gjithë qysh. No, bro, 100%. Okay. Me E, performu. faleminderit Big Brother VIP Kosova që kana me kanë në VIP ajo. Që si VIP me performu. E po, e, sa artista ti janë aty, që edhe ai baba i saj shumë, shumë ka ba. Dubi. He's nice, bro. Par, a ke po, edhe sa burri mirë, kështu edhe me e pa, e gjithçka atin. Ti do një ndëshni me ta. Po Kur e lexojsha komentet, we don't want Dua Lipa, we want Dukagjin Lipa. Amo edhe em, a di bërse ka njëherë do sene thjesht It's meant janë të shkrume, be, do bro. thonë emni sa easy, sa... Bot, A di se është edhe pjesë, e, okej, edhe me emër tjetër kishte dalë, po është edhe emri i thjesht, e, tingëllon bukur, shumë. edhe s'ke. Të Unë gjana po të them bro ka janë, njëherë për që ta më vjen që di se emnin, kur kush mirë s'ma ka thonë. Kur, sidomos në shkollë, kur s'ma kanë qëllu. as mu në Itali, jo, por. Klodi, Për ta, nejse, këta kanë vendosur vetë me thirr Klodi. ma mirë, Po, edhe mu më pëlqen. Klodi. E, Klod më thrasin shumica. Dhe është nice, kështu se më i shkurtën. Kurse Klod, Idolk. kurse Klodi e kanë vendosur këtë në Big. Wow. Hajde ma vllaj ma pak muzikë. Hajde, fratello. Hajde, Veç një muzikë. nice, a, nice. Sa O, një zot, muzikë be. Sa eksperiencë e mirë. O, se cili që ka qef me bo, ja uroj ta ketë mundësinë. Seriozisht. Se është diçka... Më dhim te diplomë. E bro, e që do me bo? Është pjesë e lojës. Ja, ja, e pjesë e lojës, pa përshe se të kap. Të kap, po s'do të me lanë me të kap. Se rrezikon e para atëherë, ai ke seriozisht, u thash, do të thonë ishte tu dal prej vetes me atë. Bro, nuk është okej. Se ai ata don. Unë për ta i Po, thash, Për ata as mos e përmend mu si Jo, rast. jo, po adin, edhe se normal që e gjunë situatën kur Edi është moment, bro, këtu kanë me bë gjithmonë kështu, kur je momentin më dobt kanë më mundu me sulmu. E jo, ty do të me tregu forcën e madhe, se me tregu forcën tash e kam shumë lehtë. Po dhe, Është easy game. unë gjithmonë them, ë, reagimi yt i jep forcë tjetrit me Po. ditë se sa është tu pas ndikim me fjalë që o ka ti thët. E njerëz e bojnë Edhe ta sen kuptojnë shumë. forcën E si lojtar. reagimi yt tregon shumë. Po. Sidomos në çdo momente. Jo, ty, është lehtë kur je mirë me reagu mirë, bro, po kur je keq, adin. Edhe në të njëjtën kohë, unë për veti, kur është i mirë, për shembull, shumë keq për situata që nuk janë të pigut, po janë jashtë, ose të pikën ma do, po, është dobësi, nuk është forcë me sulmu tjetrin kur e din që është në lowest point. Është dobësi. Unë këtë kam thonë, unë kam qef mu ballafaqu kur t'jemi në të njëjtin. Po, se po ti po je i gatshëm realisht çdo ditë me bërë qatë nice. E jo me të shfrytëzu dikush kur ti je në momentin më të ulët. Po pse, mu kjo më tregon që ti e ban edhe jashtë. O Klod, që ta bërë se na për një me ka një herë po i përsërisim fjalët e njëjta 100 herë. Po. Deshte s'deshte e kallzon Vetën një pjesë tone. të jetës. Po, bro. Të jetës, jo po një pjesë, është një reflektim se që jeti pak edhe jashtë. Për që ta nuk kesh, për një me unë kom qef me konë shumë i sinqert, që e pytja që u bu për Albi, a kishi pas qef me pas shoqe edhe jashtë, me gjithë respektin, she's a good girl, po unë i di mëre me kon, e di, i di preferencat e mia. Po, unë, po, unë, unë, si që thash edhe unë, për mu nuk është diçka, unë nuk kam dashur me adin me prek kërkan, po unë e di që për shembull shumicën, s'kam me mujt me majtë shoqni jashtë, a kupton? Janë pak ata njerëz që me të cilët kam me mujt majtë shoqni. Që I'm just being real. Keq ishalla asni për asnjonin. Bro, jam real, nuk jam këto me rrejt, me thonë kam me ju pas shok. Jo, me çfarë? Më vjen keq, na kena me kalu mirë këto gjithçka, po nuk mund të them ty kena më kenë të tonë shok jashtë. Se janë rrethanat e jetës, janë vendi ku jeton, janë sjelljet që ke, janë e, karakteri që ke, e, si ndihesh me atë person, a jeni dakord me, me argumente, me ide, me... Fix, Bro, fix, Janë fix. shumë gjana për me kanë shok me Shumë një. sene si ki pa për shembull këtu, Po. ku del jashtë e sheh qysh Ai janë. unë e ti që jena edhe shumë kështu tu, adin tu fole, gjithçka, po prapë se prapë, normal që mbetet mu pa adin se Ja, ne ja, e dim ja. që është shumë mundësi. Po du të m'ja lanë kohës. Por unë e di që për shembull siç thu ti, nisi Alba, ose që edhe Ibro, okej. Ndoshta edhe mund, me, po për momentin nuk shoh që mund të kam afërsi adin. Edhe ka edhe tjerë. Se Bro, unë, unë jashtë rri me njerëz që kanë ideale pak a shumë, Përbashkëta me Po. ty. kupton? Ose sjelljet, ose, do të thonë, duhet me pas diçka të përbashkët tamam. Ja, ja. Se unë, o- me i njerëz që janë shumë ndryshe prej meje, unë unë boll kam me pas vështirë për shkaku që jetoj në një shtet tjetër, a kupton? Imagjinoje me shto edhe diferenca tjera, se don s'don ajo e ban diferencën Ama e ty tash madhe. ka me tra me kun aktive dhe kënej, goxha. Andaj, That's nice. Shumë. Fare ka me kenë. Shiqër. Për një me shiqër. Po, jo, mirë, inshallah do Zona. Zoti shkon gjithçka mirë aty edhe O, më. po normal edhe ne edhe kënej. Unë nazat i kam lanë ko. Ko. Hajde mrena. Ku? Se di. No, bo se mi kanë falë. No, hajde, hajde, shkon. Qa, po rrin jashta? Jo, që tash po vi. Me dhe i se dhe një. Ta kisha dit, Anja se jao. e mos me u mërzit. Ja, shkurtës leja atë pjesë. E, mëre, vllai i madh.